Në fakt, ke të drejtë. Ke të drejtë. O, roja Ishte aq elementar. Mi që thanë sa që nuk e kuptoj. Nuk e marrë unë aty, no, Na ka ardhur ky orar ishte shumë elementar. Turp edhe marre, marre. Marre, marre. O roja spitalit që i ke i mbyllë me çelë, do rrini sot të mund. Ja lideri që shfrytëzon pozitën. Vllai i madh i thot, nëse hyn, ti ke drejtë të thuash vetëm po jo. Po jo, Nuk jep çelësat. keni tha. kap Duhet i japësh minimumin- çelësat, minimumin kurse ti i mbyll e mbrena. njohurive. Ti i ve kushte. Minimumin e njohurive. Ja sa lider jeti, ti i ve O, sa- kushte. o, Dhe sa na bëhet si drama burrë me jeni. namus, si burrë i mirë kur ndave buxhetin. brezi jeni, Aty mo. tregohet fytyra jote. O ça brezi Fytyra jeni, jote mo. aty tregohet, si roja spitalit. Orari vizitave. Çfarë A, lideri i brezi dështuar, jeni, e. mor? Po minimumi i njohurive ishim, mor. Sa, S'um qefa ke sa dera. shenja horoskopi ka? Nuk më qefa ke dera, O, si puna sa jote. muj ka viti? Nuk rria si puna jote, mbrapa O, ke dera. sa vite ka? A, që janë Një bë shekull, qefi, mor. që e kanë O, gjutë turpi gjithë Zotit, lajmërimin, miri largon Qa nga niveli dera. keni, mor? Miri Turp. largon nga dera. E kemi gjutë gjithë, po ec. Miri largon nga dera. Miri, pse rri ke dera që shpytjet Miri? Është marre, më është marre. Duhet ulni kokën, duhet ulni kokën dhe t'ju vi turp. T'ju vi turp. mor. Tulim kokën ku ke dera që të gjejmë kështu O, si t'ju vi skutha. turp. Si skutha. Sa vite Si ka një skutha. shekull, mor? Si skutha. O, sa vite ka një Si shekull? skutha. O, Si turp. skutha. 100. Sa shenja Sa shenja horoskopi ka, horoskopi janë pyetje. 12. Ama, tjera, Për po nuk i gjoja si skuth. Nuk i gjoja si skuth ke dera. Nuk më thanë mu kujdes largo nga dera Miri. O, qa turpi? Miri largo nga dera. Kush ka shkruar O, lautën e lojtar malësisë? pitesh. Po turp, mor. Si se din ai lautën e malësisë? O roja spitalit Po, ti turp, që i vendos ti sa do rrinë ato aty mrena. Po si s'do vjen Ja, turp, mor. pozita jote prej liderit U si s'marr vesh nga sporti, Je i thot. pa fytyrë.